Besoj që i keni ndjekur kronikat e lajmeve gjatë ditës djeshme, por edhe sot aksidentet të mërshme, sidomos në Fier, Gjirokastër dhe Lezhë, dhe më keq akoma me pasojat e rënda në humbje. Çfarë po ndodh? Apelet nuk kanë munguar. Bashkë kemi qenë jo më larg se sa 3 javë në këtë studio. Jo, unë do ta nis me një apel të drejtorit të Policisë Rrugore të Republikës, kolegun dhe mikun tim Itatola, që më në fund si institucion vendosëm që policia të jetë e lëvizshme në rrugë. Kam 5 vjet që e kërkoj nga organet. Policia statike nuk bën asnjë lloj pune, të gjithë e dim ku rrin. Me një matës shpejtësie nuk zgjidhet kjo situatë, sepse mbi 80% e aksidenteve po na ndodhin për paragalime të gabuara. Paragalimi i gabuar është një nga shkeljet më të rënda të kodit rrugor dhe pasojat i patet e dje besoj, sepse dhe të dytat pastaj janë daljet nga rruga, ku neve nuk mund të themi më se problematikë është sinjalistika rrugore. Sidomos në aksin Lezhë-Shkodër, ku bë aksidenti djeshëm me një humbje jete dhe shumë të plagosur, të paktën sinjalistika dhe horizontale dhe vertikale është më shumë se plotësuar bile-bile në syrin tonë se specialist dhe ngarkuar më shumë se ç'duhet. Pra, në këtë pikpamje duhet vënë alarmin të drejtuesit e mjeteve. Ç'bëhet me këta drejtues? Sa janë, po them, shqip esëll? Sepse mbi lexoj dhe dëgjoj çdo ditë arrestime për përdorim alkooli, përdorim droge. Pra, ndërgjegje nuk ka vajtur ende të drejtuesit mjeteve. Për këtë duhet këmbgulur dhe kjo policia e lëvizshme, jam i sigurt që do ketë një rol shumë pozitiv dhe do të ndikoj drejt për së drejti në zbatimin e rregullave të qarkullimit rrugor, ndoshta edhe më mirë. Po të ishte praktikuar hipotetikisht, sigurisht flasim, sepse ajo tani ka filluar, mund të ishin shmangur. Jo, sot e ka thënë drejtori i policisë rrugore dhe unë e përshëndes nga studio juaj e nderuar, që është një nismë e cila, bile unë do të jap një shembull, po ky drejtor policie para disa vitesh vendosi disa makina policie maket në disa rrugë, të që krijonin një ide se ti kishe policinë dhe menjëherë vije këmbën frena. Pra, ne nuk jemi aq shumë trima në thonjza në të ngarët e mjetit. Nëse policia... Janë të njëjtët automjete inxhinierët, të cilat shpesh, paktën personalisht i kam hasur, që kanë pas të shkruar, ne respektojnë shpejtësinë. Shiko, janë disa automjete të tilla. Jo, ajo është tjetër gjë. Unë në vijim të përvojës së policive perëndimore, zakonisht janë makina me targa private. Po dhe makinat e policisë, po të jenë në qarkullim, kanë një efekt shumë të madh. Sepse ti duke parë makinën e policisë në lëvizje, ti je i sigurt që do të zbatosh rregullat shumë mirë. Dhe këtu qëllimi kryesor është sidomos tek shkelësit e parakalimit gabuar. Ai është domosdoshmë një shkak fatal për të ndodhur aksidente edhe me pasoja, sepse një parakalim detyrimisht do shpejtësi. Dhe shpejtësia është pasaj burimi dhe rreziku kryesor për ndodhjen e aksidenteve me pasoja shumë të rënda. Në fakt, zoti Asho, ju flisni sigurisht për policinë e lëvizshme dhe përshëndetët dhe nismën e drejtorit të qarkullimit rrugor, po ju gjithashtu keni lëvizur jashtë kufive të Shqipërisë. Nuk shohim kaq shumë policë në fakt. Dhe është kjo e zgjidhje vetme apo në kushtet kur mungon ndërgjegjësimi qytetar? Pak më para përdora dhe... termin polici me domën me targa private. E qartë, po, pa diskutim. Pra, unë do të më shumë ndërgjegjës, pra se cilit ket merakun e vet personal pa pasur frikën e policit. Tu vim, se polici mund ta zgjidhë. Tu vim pastaj në parametrat e të qenurit shqiptar dhe Ballkanës Jugore. Okej. Dje një nga viktimat ishte emigrant në Gjermani. Pra, domethën jam i sigurt që e dinte rregulloren e qarkullimit rrugor, se si ecë, se si bëhet, domethën ne na vin shumë emigrant nga jashtë, që çuditërisht në vendin tonë bëjnë shumë agresiv. Kjo nuk më vjen mirë. Pra, por këtu e lidhim me një problem tjetër që edhe dua ta diskutojmë. Me problemin e zbatueshmërisë së ligjit deri në atë gërmën e fundit të tij. Toleranca në për njerëzit që thyen rregullat e qarkullimit rrugor duhet të jetë zero. Nuk ato kufit, të cilat janë vendosur dhe në ligj, për të cilat un kam debatuar dhe kam thënë, kufit me hapësira shumë të mëdha, vetëm dëmtojnë punën, nuk e përmirësojnë. Duhet jetë fikse. Kaq është gjoba për këtë lloj shkelje. Një, e dyta, nuk po vendoset ende, ajo që u tha nga një ministër para ardhës, që gjobat, do me dhenë, mbasi të vendosen, të hidhen në sistem, dhe kur policia rrugore të ketë një sistem online, dhe të vëre se Fatmiri është shkeles në 2-3 muajt e fundit, të kësaj kategorie të më heqi lejen e drejtimit pavarësisht se ndoshta ajo shkelje mund të mos jetë e asaj kategorie.
sepse të shkelësh 3-4 herë të njëjtën gjë brenda një periudhe shumë shkurtër, kjo do të thotë ti nuk është gabim, faj dhe tiktek e metodë të sjelluri. Dhe këtë neve duhet të dënojmë. Për dorusit e alkoolit, toleranca duhet të jetë absolutisht zero. Ka raste pa e përgojuar gjyqësorin e tjera e tjera e tjera. Po patjetër. Ka raste ku drejtues mjetesh të kapur me alkool, ju hiqet leja drejtimit vetëm 1 muaj. Dhe kjo është qesharaka sepse për 15 ditë mund t'i kesh prapë në rrugë. Vetvrasje dyfisht. Në fakt zoti Asho ka edhe një tjetër nismë e cila konsiston në çuarjen e gjobës për drejtuesit e automjeteve në shtëpi. Pra ne mund të jemi të sigurt në veten tonë që nuk ka policë as të lëvizshëm as të stacionuar në një kthesë apo edhe shko, këtu ka një program. Ezim shumë shpejt, por ka një program shumë të mirë si i cili do të zbatohet. Kjo është shumë pozitive. Sidomos për brenda qyteteve, në përmjet sistemit të kamerave, është shumë pozitive dhe në një lloj mënyre do të na ndërgjegjësoj. Shiko, të mos mendojmë se të huajt janë më të mirë dhe më të gjykuar se ne, por frika e ligjit, e cila vepron mbi ta, një lloj, si nga i pari deri te i fundit, i ka bërë të jenë shumë herë më të kujdesshëm, edhe jashtë ka aksidente. Patjetër. Mund ju përmend disa aksidente shumë fatale muajt e fundit, ndjek shtypin gjerman rregullisht, të rinj, të cilët përplasen me pemët, me humbje jetësh ose autobus në flak, gjëra të kësaj kategorie. Ka, por për numrin e mjeteve që kanë, për numrin e banorëve që kanë në raportet, domethënë në krahasimin e neve, të neve her pas here në këtë periudhë ne flasim për gjendjen luftësh. Nuk është e mirë. Nuk është e mirë. Duhet një ndërgjegje shumë e madhe dhe vetë e drejtuesve të mjeteve, sidomos në periudhat e pikut tani. Patjetër që është edhe trafiku i madh. Në fakt ju folët për zbatimin e ligjit dhe sigurisht gjyqësori e themi hapur që ndonjëherë ndoshta edhe nuk ka vepruar siç duhet. Por qytetarët zoti Ashu, mendoni se e njohin siç duhet ligjin? Shiko, për të njohur ligjin sot është gjëja më e lehtë në botë sepse janë të gjitha të botuara online dhe shumë njerëz bile duke përdorur edhe këto rrjetet sociale njihen shumë shpejt. Kush është problemi? Problemi nuk është se nuk e njohin ligjin. Të gjithë e dinë që shpejtësia e lejuar nga Tirana në Durrës është 90 km në orë. Dhe ti mund shikosh të paktën 10, 20, 30% të mjeteve që ecin mbi 100, 110 km në orë. Pra nuk është puna për mosnjohje sepse ajo është me tabelat e vendosura. Por këtu qëndron problemi që ne e shkelim ligjin me vedije, sepse e dim që ky ligj nuk do të na godasi ne, po me të njëjtën forcë siç godet edhe jashtë shtetit. Shkojmë në Maqedoni, shkojmë në Greqi, në Maltëzi dhe ruhemi shumë. Bile gjithë Malizi, ai shteti vogël me atë rrugën që ka, nuk ka asimetër autostradë, do kujdes maksimal, sepse policia atje nuk do di kush je. Dhe gjoba është pak e kripur për ty edhe sidomos që ke vajt me pushime. Prandaj njeriu mendohet edhe e mban brenda limiteve. I bie që zgjidhjet jetë prishin rrugës atje. Dhe nuk bëhet fjala edhe për parakalime absolutisht ku ajo ndalohet me atë dhirrje. Të ndërprerë. Të pandërprerë. Të pandërprerë ndalohet e ndërprerë. Okej. Okay. S'ka problem. Jam drejtues i ri gjithsesi. Në fakt prapë tek sërish tek çështja e aksidenteve. Ne kemi folur natyrisht por që si ka qenë bashkëpunimi institucioneve shtetërore me grupet e interesit dhe me njohësit e mirë të sigurisë rrugore. Personalisht me ju për shkak. Bashkëpunimi. Pra sa vilet njohuria e gjithsesi. Shiko, bashkëpunimi vazhdon të jetë i përditshëm, serioz, neve jemi dhe koleg, diskutojmë. Shiko, edhe ato ndryshime që ju bën kodin rrugor, jo vetëm që na pyetën, pavarësisht se jo të gjitha u implementuan ato që i dham si ide, por këtu sot ka ardhur koha për një ndoshta për një organizëm ndërshtetëror, sepse ai komisioni ndërministror nuk po funksionon. Që siguria rrugore po arrin, domethënë ka kërkesa shumë të larta sepse kemi shumë humbje jete nga aksidentet rrugore. Ka ardhur një moment ndoshta për qeverinë e re është një sinjal që duhet ta marrë me një seriozitet absolut sigurinë rrugore, sepse ne sot jemi në një fazë të tillë. Rrugët janë të mira, po. Sinjalistika ka një përmirësim shumë të dukshëm. Vetëm duhet punoj me njerëzit që nga marrja e lejes së drejtimit deri në ndjekjen rigoroze të lëvizjes në të gjitha akset e Shqipërisë dhe të mos harojmë faktorin kryesor, edukimi që në fillore të fëmijëve dhe më vonë. Por të mos harojmë dhe kryesorin, sidomos sepse pa dashur ne ngelemi të drejtuesit e mjeteve. Me këmbësorët vazhdoj të këmbgul. Diçka duhet. Në autostradë këmbësorët nuk është se aty ku ndodhet aksidenti. Diçka duhet, kanë ndodhur dy aksidente dhe mbrëmë sot me këmbësor. Nuk e di dinamikën e tyre, por qenia e një këmbësori në një rrugë në të cilën i ndalohet rrepsisht, atëre e nga kome përgjegjësi. Kush fajësia e? Un kam vënë një re një fenomen mjaft çuditshëm, inxhinier, nuk hapin drejtuesit e automjeteve, nuk hapin sinjalin.
Por mua kjo është e tmerrshme. Jo, kjo është një temë të cilën juve e keni dëgjuar te mua disa herë kam referen. Po sigurisht përballemi dhe çdo ditë në rrugët e Tiranës, paktën në 70% e drejtuesve. Ai nuk harxhon as karburant, as energji, as filloj gjëje. Tu vim prapë tek autoshkolla. Okay. Nuk të ngulet. Shiko, ashtu siç u vendos RIPi, që sot kemi mbi 95% drejtuesve të mjeteve me RIP. Është vërtet. Ashtu duhet luftojmë fort të përndalimin e celularit. Ashtu duhet luftojmë fort për ndezjen e sinjaleve, por kur të bëjmë dhe vijat e korsive, duhet luftojmë fort për ecjen brenda korsive, sepse të gjitha janë shkaqe për të bërë dhe, domethënë për të bërë aksidente. Mos harojmë se ne diskutojmë vetëm kur kemi humbje jete, po mos harojmë që kemi dhe shumë dëme materiale, të cilat prapë janë kosto jona e shqiptarëve në përgjithësi. Pra, me gjithë sa folëm, jemi në minutat e fundit, mendojnë se mund të ketë një situatë përmirësuar. Që mos flasim më kaq shumë për ndërgjegjësim duhet dhe do të flitet gjithmonë, por mos kemi gjithmonë intervista në raste të tilla, pra me pasojë mjaft të rënda. Unë gjithmonë kam këmbgulur aksidentet rrugore nuk duhet trajtohen si emergjenca vetëm kur kemi ngjarje të rënda dhe kur shtohet numri i të dëmtuarve rënd ose let brenda një dite. Kjo do të jetë një temë e përhershme dhe ndoshta me fillimin e vitit të ri akademik, unë ju kam propozuar dhe disa televizione të ndërruar për fide ju, duhet të ketë emisione, domethënë dhe në një formë publicistike. Dhe këtu mendoj se shoqëritë e sigurimit mund të lozë një rol shumë të madh. Ata janë të parët interesuar të mos ketë aksidente. Pse të mos bëjnë emisione javore, qoftë edhe dyjavore, ato konkurset që bëjnë midis shkollave, le të bëjnë edhe në... Dhe të mos bëjnë vetë mësime treguese në një ose në dy shkolla, Tiranë ose në Durrës, dhe kjo të jetë shembull për gjithë Republikën. Le të bëjmë një emision tregues, po thoshja, në Shkodrë ku ka shumë aksidente, të bëhet në Vlorë, në Fier, dhe këto do më dhënë të jenë me specialistë që ajo të zëri vënd, sepse ne kemi mbi 5-6 vjetë që po flasim dhe nuk po shikojmë gjë konkrete. Ky është problemi. Për të mbyllur te tregu i autoshkollave, i mshoj kësaj çështjeje. Un vazhdoj të jem skeptik. Mos e kemi të shtrojoset një herë mirë ajo ideja që në të dy anët, edhe në teori dhe në praktik, un jam ende skeptik se nuk zbatohet pik për pik ashtu siç janë bërë programet, të cilat për të thënë të vërtetën janë shumë të mira. Problemi është që nuk zbatohen pik për pik dhe vazhdon të ketë tolerancë dhe kjo tolerancë duhet goditur ndoshta që në themel. Ky është mendimi im. Në fakt jemi thuajse në pikun e sezonit turistik veror. Ka pasur disa nga policia rrugore, sidomos shpangjet të trafikut, për shembull për ata që duan shkojnë në gjirin e Larzit, të ndjekin rrugë alternative. Sa si e mendoni këtë dhe edhe një apel e mbylli? Jo, duke mbështetur policinë për këtë apel, unë do të thoshja një rol të madh duhet lozin juve media. Po. Pse të mos jetë një stacion ose bëni ju të parët, të cilët keni një lloj frekuence dhe të jepni në çdo moment gjendjen e rrugëve dhe trafikut, është një ndihmë shumë e madhe për drejtuesit e mjeteve. Nëse unë tani do të nisem për të vajtur në Durrës dhe njoftohem se ka trafik, pse të mos marr rrugën e ndroqit, po themi. Po qartë. Pra, duhet të ketë dhe një njoftim paraprak. Nuk është thjesht sepse me një komunikat të policisë ne do ta rregullojmë situatën. Nuk ka mundësi, sepse të gjithë mendojnë se do ikin nga rruga e ndroqit dhe vazhdojmë të vemi të gjithë nga rruga interurbane kryesore e Tiranës. Një apel për qytetarët për ta mbyllur. Vëmendje, sidomos në për të duke ngarë mjetin dhe ju lutem absolutisht alkool. Vera bashkë me alkoolin, domun vera kisha fjalën. Ja, e qartë, vera pastinën. Bashkë me alkoolin janë dy të këqija të mëdha në drejtimin e mjetit.